Plazhi Velipoja zvijon të jetë një nga zonat më të frekuentuara në vendin ton, teksa në stinën e Verës ky plazh mbi popullohet nga mira pushues, të cilët vinë kryesisht nga Kosova, por edhe vende të tjera fshinje. Në bazë të statistikave, administratori Velipojës Altin Kaçi bën me dije se në të njëjtën periudhë, në krahasim me një vit më parë, ka një rritje me 18% të numrit të pushuesve në zonën e Velipojës. Për sa i përket numrit të pushuesve, Kaçi shton se në Velipoj ka mesatarisht 70.000 pushues në ditë. Sipas statistikave të inspektorëve të drejtorisë së ardhmeve, pra inspektorëve të bashkisë, që po bëjmë inspektimin për fjetin ndër hotele, jemi dikun të 18% që më tepër se viti tjetër me këtë periudhë. Po përafërsisht deri tashti, deri sot korriku mesatarja duhet i binte 7000 pushues në ditë. Mesatarja, përafërsisht. Numri i lartë i pushuesve në zonën e Velipojës natyrisht sjell edhe të ardhurat më shumë për Bashkinë Shkodër si institucioni përgjegjës për mbarvajtjen e sigurisë dhe pastërtisë në këtë zonë, por që nga ana tjetër duhet të punojë edhe më shumë për të siguruar pushuesve më shumë pastërti në këtë plazh.